Milani, ndeshja fituar nga skuadra e Debateksurit, po du më lanë lavdën me janë një herë, se nëse që ko çka flet. Që ku e ndroj lojën lavdë, po. Mos fol. Të kjo ndeshje. Profe, keni zhvillu ndeshjen më të mirë sezonit. Unë po besoj keni pas 7 raste, dy prej ty në veç në portier, puna tash e këshyrin dokumentar të trenerit dhe ato, puna e trajnerit është me pru ekipën në raste, jo me bo gol. Dhe me thonë, ekipa prodhoj shumë. Po veç kur s'ka rezultat? Jo, unë po besoj që Drenica prodhoj shumë kundër Gjilanit, pat shumë raste, nuk i konkretizoj, veç unë Janë edhe disa raste ku nuk faturohet trajneri. 2-3 herë në rast, Gjilani shënoj në fund, peni zakonisht që shbojnë ekipët musafiret e na, kur din më mbrojt edhe në fund, ju vjen një gjysëm rast edhe kthejnë gol, ma shumë zotësi ati sulmusit, ndoshta pak edhe gabimi portierit Drenicës. Një ndeshje që ka mund minimalisht mu barazu për Drenicën edhe maksimalisht mu fitu, po kështu e ka futbolli. Drenica prodhoj, për që ata mu dhemë. Bani mirë, Loriki, si të lahti me folë për Drenicën, se po pajtona, plotësisht. Vazhdo tash është radha yte. Po tash ja ke lon, ja ke lon Blendin pa fjalë. Po kështu, kështu. Radha yte është se mos po jo. pengojnë edhe ty. Do të vë ardhë edhe në jo, analizë kryesor. Pajtona me Lavdimin se.